Nasip Naço zgjodhi ditën e ujit të bekuar për të zyrtarizuar bashkimin me Partinë Socialiste. Ish ministri i drejtësisë në radhë televizie socialiste Brindegrim u shfaq në Berat në krah të drejtuesit politik të Edi Ramës, Blendi Klosi. Unë kam qenë pjesë e kabinetit qeveritar nga Lësia së bashku me Partinë Socialiste. Kontributim ka qenë ndoshta modest, por përkushtimi ka qenë tet i madh për të ecur përpara si me reformën drejtësi dhe me reformat e tjera në vendin tonë. Sot jam me zotin Klosi, po do jem dhe në të ardhmen në krah të zotit Klosi. Politikën që pëndjek Lëvizja Socialiste për Integrim e quan eksperiment politik, ndërsa thot se po shkon në Partinë Socialiste për të përfaqësuar qytetarët e Beratit. Shqipëria nuk ka më nevojë për eksperimente politike, nuk ka nevojë për njerëz që janë vasal të dikujt tjetër, ka nevojë që të përfaqësojë një pjesë të elektoratit dhe në qarkun e Beratit, i cili është i papërfaqësuar dhe në çdo rast kërkon që votat e tyre të shkojnë në koalicion me të majtën progresiste. Ne do të arrim objektivin tonë për 5 mandate në Berat. Por drejtuesi i LSI-s në qarkun e Beratit Ardit Çela e cilsoi shoqëruesin e 5 të Blendi Klosit, ndërsa tha se në këtë qark LSI është forcë e parë. Koincidenca apo e planifikuar? Në Berat ishte edhe vetë presidenti Ilir Meta, i cili vetëm pak metra larg shmangu komentet politike. Mos harrojmë që 30 vjet më parë u hodh herë parë kryqi pas një ndalese prej dekadash, edhe kjo nuk ndalet më. Faleminderit.